E vërtet është që Albert Bunjaku, si një futbolist, si një njeri futbollit, ma parë kësha thonë si njeri futbollit, dikon në fillim të vitit 2003, përmes Afërdita Fazliut, ka tregu interesin 2003, ka qenë marsi i vitit 2003, ka tregu interesin që të ndihmoj Federatën e Futbollit për shkak të lidhjeve të tij që ka pas. Ai për shkak të modestisë, që e përmendi edhe kolegu këtu, për shkak të modestisë nuk e përmendi që sa ka ndihmu Federatën e Futbollit në ndërkombëtarizim. Sepse e vërtet ajo faza e tretë që ka fillu me ardhjen e lirisë, me përfundimin e luftës në Kosovë, me kthimin e objektet tona të futbollistëve dhe ekipeve tona të futbollit, është zgjedhur edhe kryetari Sabri Hashani. Do thotë është zgjedhur komiteti i ri që ka udhëheq dhe pikërisht Albert Bunjaku nga marsi i vitit 2003 ka ndihmu jashtëzakonisht shumë Federatën e Futbollit. Ka organizu takime dhe projekte të ndryshme. Ka organizu trajnime. Në anën tjetër, Albert Bunjakut është sjell ekipin nga Suedia dhe licencat e para të trenerëve të Superligës janë shu pikërisht nga suedezët për trajnerët tonë të futbollit. Pastaj ka dërgu një numër të caktuar të futbollistëve. Ka pas besimin e suedezëve, sa që ai ka ardhur me letra blanko, cilin lojtar kush është më i miri, kush është më i përgatitur. Përmes tij kanë shku Gjevdet Lumnica, përmes tij ka shku Armen Dalko në Suedi, në ligën elite të Suedis, ka shku Shpetim Hasani, ka shku portieri Etrit Berisha dhe kanë shku shumë të tjerë. Edhe Alban Dragush, Leci, do thot prej emra që ai ka marrë. Po në anën tjetër, Alberti edhe ka inicu aktivitete e kontaktet e para për UEFA, për drejtimin e UEFA-s dhe ka organizu takimin ton të zyrtarëve të lartë në atë kohë, kryetarit Sabri Hashani dhe timin me Lenart Johanssonin. Takimi është marrë me datën 7 shkurt, 7 shkurt e vitit 2007, në të cilin takim, ndër të tjera, unë dhe kryetari Sabri Hashani, kemi shpreh dëshirën, kemi shpreh interesin ton që të jetë një ndërlidhje për UEFA. Dhe falë edhe Albertit, se në takim ka qenë edhe Albert Bunjaku, falë edhe Albertit. Masane kemi qenë bashkë, jo në qatë takimin e parë kemi qenë, masane kemi qenë bashkë me Erollit, se masane kemi qenë edhe bashkë me Erollit, është mundësu që tjetë njeri përgjegjës i cili do të mirët me çështjen e lobimit për Kosovë, çështjen e antarësimit të FFK-s në UEFA dhe FIFA. Mirë po, do të them këtë. Në atë periudhë kohore, ne kemi pas presion politik, sidomos prej Ministrisë Sportit, presion nga politika që të bëjë më shumë. Por duke pas parasysh nenin 5 të statutit të UEFA-s, ka qenë e pamundën të arrijet antarësimi pa shpalljen e pavarësisë,